Përshëndetje shikues të Koha Visionit, mirë se takohemi edhe sonte, uroj dhe besoj që një natë veçantë do ta kemi sonte bashkë me juve. 5, 6 dhe 7 marsi, epopeja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Fal kontributit jashtëqartave, fal familjeve dëshmorëve, fal ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe gjithë atyre të cilët na dolën ndihmë, ne sot flasim çlir, gëzojmë shtetin tonë Republikën e Kosovës. Un për ulim gjithmonë pranë atyre të cilët fakt japën gjithçka që ne ta gëzojmë diri. Është nder dhe krenari për mu sonte që në studion e emisionit Një Kafe me Labin të flasim edhe të kujtojmë ndoshta familjen jashtëqartare, ta kujtojmë epopeën e jashtëqartarëve, duke e pasur në studion e emisionit Një Kafe me Labin Ibrahim Gashin, historian. Flasim për historinë asaj kohë, historinë e familjes jashtëqartare. Por, duke më saruar sepse edhe momentet ndoshta më të vështira, në momentet ndoshta cilat i ka të kalu ushtria qlirimtare të Kosovës, qoftë në borë, qoftë në shi, qoftë në pikat partë frontit, gjithmonë duke më saruar këngën. Edhe sonte, edhe ne do të këndojmë. Në studion e emisionit Një Kafe me Labin, sonte, për të kënduar emri Adem e sytë që Shqiponia, vetë historia me tri shkronja. Shurete Beluli, Goldegjia, do t'jenë sonte në studion e emisionit Një Kafe me Labin, por do t'flasim edhe bashkë me ta për atë kohë, kontributin e tyre, edhe prej kohës luftës deri më sot. Por, duke më saruar, sepse pjesën e partë e emisionit Një Kafe me Labin, pas pak, këtu me ne, do t'jetë ai cili fakt ishte i pari, qysh në natën, në vitin e tretë, pas çlirimit Kosovës, pas epopesë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, këndoj këngën Mora Fjalë. Ai sonte vjen në studion e emisionit Një Kafe me Labin për ta kënduar ashtu siç ka qenë originali. Qazimi do të jetë në studion e emisionit Një Kafe me Labin, por tani këto momente unë tëmë faleminderit, faleminderit, faleminderit shikuesve që janë të shumë, qofë Kosovë, qofë Shqipëri, Maqedoni, Maltëzi, Preshevë, Medvegjë, Bujanës, duke mos haruar asnjëherë diasporën e madhe të cilën e kemi. Edhe sonte, emisioni Një Kafe me Labin për posë musafirve, është guzoni në pjesën e kafës, guzon faleminderit edhe sonte që jemi bashkë edhe bashkë me shikuesit. Përshëndetje Lab, ty, në fakt, edhe gjithë shikuesve, qa të flasë Lab për këto tri data historike, ka folë historia, kështu që nuk pes gati shumë, kemi shumë për të dhonë, sot kanë me po shumë senë. Po, e di që do tjetë edhe një historie e punume pikrisht për juve, por duke mos haruar sepse nuk mungon sonte në studion e emisionit Një Kafe me Labin edhe Leonora Jakupi, por edhe Ari Vladi. Kështu që, gjithçka e bukur në një vend, ju kujtohet ndoshta para sa viteve që bashkë me Leonorën, bashkë me Ari Vladin, për një vend, një vend tjetër, i kujtum edhe ato këngë të cilat këngë janë sot e kësaj ditët pa të vdekshme, këngë të cilat fakt në atë këngë, në atë vakt e shënun gjithçka historinë edhe sot në fakt shënojmë gjithçka. Është kënaqësi sepse ja fillon i pari në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Është një kënaqësi e madhe dhe kënaqësi e veçantë sepse vjen zoti Qazim bashkë me këngën e tij Mora Fjalë. Unë thash që kjo këngë tashmë është bërë thua që një him i shqiptarëve sepse këndohet gjenerat pas gjenerate, këndohet lokal pas lokali, besa ndej pas ndeje, duke mos e haruar edhe ahengjit familjare, sepse edhe në për ahengjit familjare është Mora Fjalë. Kështu që, është kënaqësi e madhe se tani këto momente, unë i tëmë hajde arsevera në studion e emisionit Një Kafe me Labin, deri sa të bëtë gati për ta kënduar këngën, unë të tëmë faleminderit Pavinit, të cilë, i cili ma jep aromën e kafës në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit që është të mbështet si kryesor e emisionit Një Kafe me Labin. Qazim Beka, vjen tani këto momente me Mora Fjalë në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Qo ade, qo po thonë, zoqë të malit dhe bini bilat, qo ade. E dëgjum bashkë kështu Mora Fjalë, është kënaqësi e madhe se zotin Qazim Beka unë e kam në studion e emisionit Një Kafe me Labin, tregova edhe pakës më parë sepse
Për herën e parë është interpretuar nga Zotri Qazem, por për herën e parë është interpretuar në epopen e ushtrisë lirimtare të Kosovës, në epopen apo natën e zjarëve, qysh dëmëton vitin e tretë që shënohet dëmëton edhe epopeja. Është kënaqësi që emision të bashkë në një kafe me Labin. Faleminderit shumë për gjithçka që jape për emisionin një kafe me Labin. Faleminderit edhe ju për ftesën. Po flasim sonte edhe po e kujtojmë pikërisht është data 5 ku në fakt pa domethënë epopen e tretë ku shënohet edhe këndohet për hetën e parë nga ju. Edhe pse gjenerat pas gjenerate po këndohet edhe sot e kësaj ditë edhe gjeneratat e reja nuk ka kafeq, nuk ka ku që s'këndohet mora fjalë. E bukur është kjo këngë domethënë ku në fakt këndohet edhe interpretohet me plot dashni. Po e marr shembullin është bërë si një farë hymni domethënë i këtij shteti, këtij vendi. Po vërtet, konga mora fjallë ka depërtu shumë, me një fjallë ka marrë dhenë, shtu. Të gjitha shqiptarë ka depërtu si në Shqiptari edhe në diasporë, po mëllë edhe Amerike, Australi, ka depërtu. Unë e fillimisht si një ushtar i UÇK-s, me kohën që u kyqëm edhe vazhduam. Mandej, për ma shkurt, ma vonë të një kemi vazhdu me në trupat mbrojtjes të Kosovës, po unë si një rapsod i asoj kohë, më thamë lindi ideja që me bën diçka për komandantin legendar edhe për luftën e përgjithësisë. Po, tu e marr parasysh se ju edhe në front, në vijat para të frontit edhe si ushtar që ke qenë asoj kohë, keni këndu. Kënga nuk është ndalë asnjë minutë, asnjë sekond. Po e vërtet, unë edhe për herë parë kur kemi organizuar manifestimin e parë që është mbajt në Prekaz, dhe ma me 5 mars në 99-ën, me epopeja e parë, edhe aty ko marrë pjesë, si këngëtarë, si ushtarë, dhe si po. Zoti Beka, po më interesan pak ajo kohë, dhe me tonë, ajo kohë e luftës. Sa e kujtonë, përshkak se na vit për vit, po e kujtojmë epopejnë e UÇK-s, po Drenica ka shumë vizitorë, dhe me tonë, ajo pjesë, dhe me tonë, jo vetëm në mars, po gjatë 365 ditëve vizitorë të shumë për rrethërotull botës vinë e shohin kullën e jashoarave. Po ju personalisht, sa e kujtonë atë kohën e luftës, sa e kujtonë ushtrinë, sa e kujtonë ushtarë vetë kur ki qenë, kur ki qenë pikat frontit, kur ki qenë, dhe me tonë, edhe në rrezik, ndoshta prej armikut në atë kohë, sa e kujtonë? Po, vërtet e kujtojnë me shumë emocione se kanë qenë ditë vështira. Une, fillimisht jam kyqë në që kjo pej datës 28, shkurt natë 8-ës, rasti Likoshanit që para dhe ditë veke dhe përvjetorit të june. Dhe ma pej që asoj datë, unë jam i kyqën në ushtrinë qëllimtare. Në ushtrinë qëllimtare, po. Edhe kemi vazhduhe me kohën, ashtu tani u themelu shtabi në Likovës aty, për shdo ditë kje shumë disa detyra që na saktoj që na të samoj shumë me krye, po në ndërkohë edhe, po mendoj gjatë që asoj kohë, u themelu trupa ushtarake, që edhe unë isha si antarë pjesë i sajna, dhe me thonë edhe mas, së pëdysh me thonë, mas kohës lirë, shtu mas disa obligimeve që i kishëm, tëni u mërshme edhe me trupën, me kangën, me aktivitete, edhe aty kemi fillu, dhe me thonë që kemi përgadit atë manifestimin e partë, për vjetorin e partë që e kemi majtë për komandantin. Edhe në atë kohë, dhe me tonë, edhe në atë kohë, o konë ka qenë, dhe me tonë, pjesë artistike, nuk ka mungu që, konga edhe gjithmonë ka qenë prezent, dhe me tonë, edhe në luftë, edhe kemi të gjudë, dhe me tonë, edhe ko pas kohë, edhe ju shtarë të këndu të shkun vjetë frontit në përbore, në përshie, shumë kongë tjera që cilat kanë qenë kongë patriotike të asaj kohë. Po, me të vërtetë, unë e masi isha dhe si rapsët, kështu me që me thonë, në mjafke rrethi aty, shëshnia e ato, po thuj se për shdo natë gati kemi bo, kemi knu për luftën, për dëshmoret, për historinë, kalumen, edhe qashtu vazhdimisht kemi shku deri sa përfundoj. Sot jemi në liri, sot jemi shëqyrë Zotit, falë gjithë atyre të cilet në fakt edhe juve që i kini opë kontributin që ne e gëzojmë liri, ne e gëzojmë pavarësini e këti shtetit, dhe më tonë ju edhe bashkë me shumë.
shumë e shumë miqë tanë të cilët na dulen në ndim edhe sot e gëzojmë lirinë. Kur flasim sot, dhe më thonë, jemi bashkë, çfarë emocioni ka qenë për herën e parë mora fjalë kur dole para gjithë ati publiku edhe këndove për herën e parë këngën e legjendarit Adem Jashari? Po, vërtet, është emocioni veçantë që u prezentova edhe është hera e parë që është promovu kënga mora fjalë me 5 mars në vitit 2001 në stadiumin e qytetit Prishtinë. Ka qenë emocion i veçantë se krejta i publike dhe me qenë se ish koha, dhe më thonë që erdhë liria një farë forme edhe e nishmi vetën të lirë, këndoj shimi edhe kënga u shprit shumë mirë. Po, më të drejtë aso kohës, kemi besu që kjo kënga ka me depërtu atë shumë. Të e marë parasysh se reshtat edhe fjalët i ka jashtë zakonisht bukura, është dashur me ta marrë mendja që ka me qenë një këngë, dhe më thonë që më mu bo dhe sëtë mu shëndru në himnë. Po, më interesën Vargjët, kush i ka shkru? Vargjët? Mos i mesin Vargjët, për shka që jonë Vargjët, jashtë zakonisht. Po, e vërtit. Këngën e ka bo një kompozitori Shqipëris, Naim Gjoshi, që është i njoftën për audicion. Për shumicën. Edhe aso kohë në bashkëpunim me ta, me ta drejtë, unë ja këmë dhënë si ide me ma bo një këngë për Adem Jasharin, edhe a i ka fillu qëtu Vargje. Mandej e kom marë këngën e kom punuar në studio, dikon ka qenë ka funi vitit 2000, edhe që shtash ma heret, është promovu për herë të parë me 5 mars 2001, 3 vjetorin. Edhe vetë tekst i kongës... Edhe vetë tekst i kongës është tash 3 vjetë, nuk është e prekazi. Që me bënd njoftin për publikin, dhe më thonë, është hera parë që është kënu në 3 vjetorin në ramës komandantit Adem Jasharit. Unë besoj dhuroj që do të kemë do një herë tjetër në studio dhe do të këndojmë shumë a shumë dhe do të flasim për veprat tuja, për muziken, për të mirat, për të bukurat, sepse edhe sot e kësaj dite akoma je në formë dhe këndojmë qatë gjithë kohës. Kështë që mësë ndalë asë një herë, vazhdo me këndu. Falimderit shumë për këtë ditë veçanë që ishe pjesë emisionit një kohë. Falimderit e ju për ftesën, e shpresoj që do të kemi rast edhe hera o tjera me... Shumë faleminderit, respekt shumë shumë. Ishte knatësi e madhe, sepse zotin Qazemi kishim në studion e emisionit Një Kafe Me Lavin, edhe për herën e parë në studion e emisionit Një Kafe Me Lavin, u kujtua kënga Mora Fjalë, ku interpretua për herën e parë nga zotin Qazemi pikërisht në epopen e tretë të ushtrisë qendrore të Kosovës. Këto momente jemi bashkë me Leonora Jakupin, avritet pa fajësia, pasaj do t'jem në studio në emisionit Një Kafe Me Lavin, pikrish këtë vend, me zotin Ibrahim Gashi, historian, ku do t'flasim për historinë e familjes Jashuare, shumë qka tjetër. Në më saruar se sot në të është nata e gatë, në apret, vinë drejt studios Goldi Gjish, Shurit e Beluli, duke edhe kënduar këngën, jam historia vetë me tri shkronja, kështë që edhe shumë qka tjetër. Profesor, historian, zotin Ibrahim Gashi. Zotin Gashi, është knatësi e madhe dhe veçantë që sonte jemi bashkë në Një Kafe Me Lavin, atë që me arte për një në datë historike për vendin tonë. Faleminderit, knatësi është edhe për mu, sigurisht edhe konteksti edhe arsye pëse jemi sot me folë, po edhe në emisionën e juj që e përcjellë që ma shumë se një decenje për më duket, edhe që s'kam pas rast me qenë asë njerë. E bukur është që jemi sonte, ashtë ma tepër, unë po të falenderoj për kohën, për gjithë shka, për shka këse të e djelë e mbrama, edhe sidomos njeri ka nevoj me ndajt me familjen, por sidos që të jetë, je bashkë me mu, por je sonte edhe bashkë me ata gjithë shqiptarë që janë pjesë e jona sonte. 5 marsi, epopeja e UÇK-s. Knasi dhe për mu që jam, sigurisht që kur vjen kjo datë, që do me do tashe 25 vite, kur vjen kjo datë, në kryo një emocion të veçantë, një emocion që lidhet me një periud para kësaj date që ishte periudën një robrije klasike, dhe periuda e pas kësaj date është në fakt pikrish kjo datë, ajo sakrifice e madhe e një familje që ma vonë u shëndru në një sakrifice të një popullit të tërë, në përpjekje për liri, prodhoj diçka, dhe më thonë prodhoj një realitet të rritë cilën ne fillu me jetu, dhe sigurisht që
është privilegji më i madh dhe fati më i madh që do të thonë kemi pas si gjenerat, duke ditë që shumë breza në historinë 100 vjeçare të okupimit të fundit serb të Kosovës kanë sakrifikuar shumë, kanë vujt shumë, kanë kalu vite të tëra në përburgje, shumë veprimtar të mëdhtë çështje skumtare të tjerë, madje janë sakrifikuar, kanë dhënë edhe jetën. Dhe nuk kanë arrit me e përjetu lirin dhe me po të sëndërtuar ondrën, do me thonë, krimin e shtetit Kosovës. Dhe sigurisht këtu është, do me thonë, privilegje atyune që e mbjetun luftën, që po e përjetuin këtë realitet, edhe natyrisht me rita respekti deri në përullje, ju takon gjithë atyune që kanë kontribu për 100 vjetë, dhe po më duket, do me thonë, kulmi i kësaj sakrifice i këti, si me thonë, investimit madhë, është, do me thonë, epopeja jasharajve, është një shembul unikal në historinë e njerëzimit, madje, një sakrificë ka që modhe kolektive e një familje të tërë, një lagje të tërë, për të sensibilizu dhe për të forcu një levizje qlirimtare që kishte njës, shkendijat e sajt para, më herët disa muj, po që në faktë, kthesa e modhe ndodhi pikrisht bas datës 5, 6 dhe 7 mars, kur ndodhi masovizimi i levizës qëllimtare për kasisht ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Pas sakrificës e jasharajve, së cili shqiptar filloj me ndje një bërë që ka për atë dheun, së cili shqiptar filloj me reflektu, dhe së cili ri shqiptar deshi me pas një push dhe me urështu në radhët e UÇK-s. Dhe normalisht, ky, do me thonë, ky vetë sakrifikim, ky shembul sublim i një gadishmerije, do me thonë, me e sakrifiku një gjohë që është shumë personale të shenjtë jetën familjen, për një gjohë që është duket abstrakte, por që është tepër e rancishme dhe patës mundet jetohet, pra është fjalla për lirin. Dhe këto jo të gjithë janë të gatshëm me kuptu rancin e kësaj të dytës për të sakrifiku të pare. Ishte familje jashari, thash maheret kemi individ në historinë tonë televizjes e rezistencës, por kësaj radhe kemi një familje të tërë. Kur jemi të familje jashari, është sa, unë i di që është në vendin tonë e vizitojnë edhe shumë vendet ndryshme të botës që të cilët vinë në fakt edhe ju intereson pikrish historia. A është shkrume mirë, është shkrume drejtë, gjithë shkafe, përshkak se ju e një historian, ndërshta e dini shumë ma mirë se sa, gjdo kusht tjetër. Tani, historia e luftës e fundit, përfshi, do me thonë edhe pjesën e saj, ma të lavdishme historinë e epopese e jasharajve, deri me tani nuk është shkru në, do me thonë, asë në nivelin e asë në cilësin e duhur, pa dashme në nëshmu ato që është shkru. Sigurisht, ndoshta kjo e ka kërku edhe kohën e vetë që të krijohet një distancë historike për të shkru ma objektivisht për një ngjarje. Dhe ajo distancë që është e vërteta nga ky kandveshtrimi jonë profesional si historian nuk është kriju akoma mjaftushëm. Ne akoma nuk i kemi të hapura arkivat në mënyrë që t'i shfrytëzojmë dokumentet, nështë asë do t'i kemi kur, po le të shpresojmë që një ditë do t'i kemi edhe arkivat serbe, arkivat e atëhershme të Jugoslavis, e cila në fakt e organizojë një luft shfarosë së kundër shqiptarve, dhe sigurisht që ushtria e saj, policia e saj, njësitet, madje edhe njësitet paramilitare kanë raportu dikun, dhe gjitha ato raporte ruhen dikun sot, dhe normalisht kur hapen ato, zbardhen ato dëshmi, për mosa e luftës shërimtare do të njifet edhe shumë ma mirë dhe shumë ma shumë, dhe ajo do të dalë shumë ma e plot. Sigurisht provenienca Jugoslave, Serbe e dokumentacionit për luftën e fundit është shumë e rëndësishme. Mirë po nga faktet që dihen, janë shkru libra, janë shkru edhe libra historie, janë shkru edhe libra që e trajtojnë nga kanveshtrimi i letërsis, i artit, pasta janë kryu vepra artistike, janë kryu folklor kongë për këtë betej dhe për luftën qërimtarën e përzisti, por si histori e shkruar, në fakt, Instituti Historisë Kosovës, përkatësisht Instituti Ali Hadri, në vitin 2019 ka mbajt një sesion shkencor jasharajt dhe lufta shqirimtare, dhe ato punimet të studiuzve gjithandej, nga Shqipëria, nga Kosovë, nga Maqedonia, po edhe nga jashtë, kemi pas edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Ana Di Lelio, edhe të tjerë që
e janë përmbledhë në një përmbledhë punime. Mirë po, historia e plot shpresojmë që do të shkruhet, dhe do tjetë ndoshtë ajo shumë gjatë prej kur po flasune, e gatshme janë katër vëllimet e historisë Kosovës që po pregadit Instituti i Historisë në Prishtinë, dhe libri 4, ka periudhën, pjesa e tij e fundit, ka periudhën e luftës shërimtare, dhe libri 4, përkatësisht ky edicion i 4 vëllimesh i historisë Kosovës, përfundon me shpallën e pavarësisë, pra me vitin 2008. Dhe unë saktësisht në këtë moment nuk e di se në çfarë faze është, po e di që është në fazë përfundimi, libri 4, për tre libra tjerë e di që janë shumë afër për të editu dhe për të dalë në duke. Të kemi në përshkolla? Ai do tjetë një vëllimi madhë, 2000 faqesh, për historinë e Kosovës nga antikiteti e deri në ditët tona, për ka cish dejtë e pavarësia, si që thash. Dhe ato do të kjenë se cili në dorë, se cili historian dhe se cili ledzusi apasionuar për histori. Nuk shtu që besoj që... Dhe aty, mendoj, do tjetë një verzion ma i plot për historinë e luftës shërimtare dhe për epopen e luftës së jashtë. Duhet ta kemi edhe në përshkolla historinë tonë, ta çpalosim, domethënë të tregojmë edhe gjeneratave të reja, për shkak që unë për veti po e marr mend domethënë sa e sa na ka kohë domethënë historinë. Kjo është shumë e rëndësishme çka po thani lab, ç'është vërtet tani në të kaluën pak kemi mësuar histori të popullit shqiptar, në atë periudhën e historisë historiografisë socialiste ka qenë. Na kemi mësuar për të huajt. Po, ka qenë ajo historia e popujve të Jugosllavisë që ka qenë, do me thonë, programi ka qenë ashtu i dizajnuar që të ketë pak përmbajtje për historinë shqiptare. Ma vonë është rritë, janë rritë të përmbajtje, por nuk kemi pas edhe shumë, do me thonë, edhe shumë është janë ngushtu fundiorve të historisë në përshkolla, dhe është prapo është reduktu programi dhe janë mësu me nga pak shumë me shumë pak hapsirë në plan program për temat e tila si lufta shqirimtare. E kur ishtëm kësaj që edhe fillimisht ka pas edhe shkrime jo mjaftushëm profesionale për këtë luftë, se thashe edhe mungesa e burimeve, e ka bot vetën, ne kemi pas tekste shkollore, shpresoj të mos kemi ende, ose të mos kemi në të ardhmen, që e prezentojnë këtë luftë kaq të madhe, kaq do më thonë të lavdishme dhe të rëndësishme, ndoshta lufta pandoshta ishë lufta e vetme e shqiptarve në shekullën e fundit që u kolorizu me sukses. Fal edhe ndërhyrjes e aleatve dhe është pak e prezentu në dikun me një faqe me dy në krejt. Unë të i qenë se kom pas fatin me shëtit shumë edhe në për universitetet në për bot dhe në shtetë dhe bashkumet Amerikës mësohet shumë, dere në fakultet mësohet shumë histori e shtetet dhe bashkumet Amerikës. Dhe me thonë zanës që ka një nivel të shkollimit mesëm, e pa mundur është mos e din mirë, shumë mirë historinë e vendit vetë, e kombit vetë dhe e shtetit vetë. E kjo të ne nuk është rast e ende, fatkesisht, të shpresojmë që në të ardhmen do të kemi ndoshta një lëndë histori kombëtare, që të mos e ngatrojmë me historinë botërore, se tani kjo jetë shumë pak hapsirë për këtë kombëtaren kur fletë për historinë botërore, në mënyrë që t'japë ma shumë hapsirë krejtë historisë shqiptare, po sidomos kësaj të shekullit fundit, ku ka vërtet, ka shumë përpjekje mbi njerëzore, sakrifica, rezistencë, ka shumë, po mendoj, shumë vuajtje dhe shumë investim për të ndodhë që kërë realiteti që na po e prekim dhe po e jetojmë sot. Sigurisht asgjë nuk ka ordër asisht, nëse veç pak lexon histori, veç pak gjurmon, të e sheh që pleodat të tërat e veprimtarve kanë arrit për shkak të një konstelacionin ndërkombëtar shumë kompleks, kanë arrit me i leviz gjërat në drejtim të qlirimit, në drejtim të bashkimit kombëtar ose pavarësis që e erdhe si opcion ma vonë. Do të thotë, nuk kanë leviz, sepse ka qenë një konstelacion ndërkombëtar, sidomos në gjysmën e dytë shekullit kaluar i luftës së ftoftë, ku kemi pas dy superfuqi, dhe ku njëra superfuqi, pra në këtë rast bashkimi sovjetik, ka pas ma shumë influencë, ma shumë dominim në këtë Ballkanin që ne po e quajmë tash perëndimor, pra ku ka bo pjesë edhe shqiptarët që kanë ngelë jashtë Shqipërisë, dhe duke qenë se Serbia, sikur edhe sot, ka qenë një farë mënyre, një farë lloj eksponentje e bashkimit sovjetik në Ballkan, pra një vllaj vogël,
ajo ka ushtru, do me thonë, pushtet të madhë këtu edhe në kuën e tashtu quiturit bashkim vllaznimi, ajo ka qenë një ma shumë forcë se sa realitet kur kanë qenë pyetje shqiptarët, pikrisht dhe kërkush s'ka mund me umor me shkelën e drejtave të shqiptarëve në Jugosllavi, kryesisht kanë qenë ekstremisht të mëdha këto shkelje gjatë viteve të 50-ta, të ashtu quiturës periudhë të Rankovicit, dhe kërkush nga jashtë s'ka mujtë me ndërhy sepse ka pas një thjesht një ndarje të zonave të influencës midis përendimit dhe lindjes përkatësisht. Dhe kjo na ka mbajtë neve, do më thonë, të privuar nga të drejta elementare dhe nga pamundësia me levizë. Po thamë, janë kriju, pas taj fundi luftës së shtoftë, rënja murit Berlinit, shpërbërja bashkimit sovjetik, ka kriju një mundësi tjetër, një mundësi të re, më të madhe, ku kanë levizë gjërat. Me vështërësi shumë, po kanë levizë. Prof, të bjen me ulltu në për shumë vendet ndryshme të botës. Sa janë të interesum vendet tjera me ditë historinë e këti populli që ka hekë me vitet tëra? Realisht, unë jam befasu edhe vetë kur kom po historian gjithandej në përbot, po tuj në gjitha shtetet, po si të mos në to ma të zhvillumet, ma të fuqishmet, që merën shumë me Kosovën. Ndoshta Kosova u bo storje interesante, si të mos pas ndërhyrje se NATO-s, dhe pastaj shumë studius të huaj, politikolog, pastaj ekspert mardonjë ndërkomtare, historian, fillun me umor me këtë temë. Dhe unë kam taku, le të themi në një universitet ku kam qenë me Fulbright në Texas, kam taku profesor nga atje që me pyet dikan e Texas nuk e dim ku ndodhet Kosova, një qytetar anë kështu. Mirë po kishte një profesor që ishte morë intenzivisht me tani 10 vite, një Alan Cooperman, cilën e kam taku dhe kam falendëruar se kishte shkrime brillante. Ose pastaj nëse merrni Noel Malkolmin ka shkruar ndoshta versionin më të mirë të përmbledhur të historisë Kosovës, i cili është shprehur dhe lexohet gjithsesi në krejt universitet, mësohet në krejt universitetet e botës. Pastaj kemi James Pitifer, Miranda Vickers, Jan Mor, kemi domethënë për shembull me periudhën e viteve 90-ta të rezistencën paqësore të deri te fillimi i luftës. Janë marë, do të thotë janë marë, është një Howard Clark që ka shkru një liber shumë të mirë, rezistenca civile ose qytetare në Kosovë, i cili qëllitresht nuk është për këty në Shqipë, po që në fakt është libri me mas shumë të informacione për krejt atë aktivitet që kemi bo edhe në fushën e arsimit, edhe në fushën e shëndetsis, edhe në fushën e edhe politike, kur jemi mundu me mbajt zgjedi e kështu, krejt i ka evidentu dhe i ka të prezentuara, madja e bani krasim mes levizjes jo violente në Kosovë dhe asaj në Indi, dhe me thonë në periudhën midis dy luftra, asaj levizjes gandiste. Ban një farë krasimi me ato format e veprimit jo violent dhe të kundërshtimit pasiv kështu të pushtetit. Pastaj është Denisa Kostovicova, një studiuse nga Universiteti Cambridge-it që është marrë me arsimin Kosovën të vite. Pastaj me luften janë marrë shumë. Keni pa, do me thonë, gjitha ata që kanë qenë në direkt ose në aspekt në njërë kontekstualit, janë lidhë me luften, i kanë botu pastaj ato përshtypjet e veta, si Madeleine Albright, si Wesley Clark, do me thonë, të gjithë kanë botu nga një liber me, që liber për Kosovën që lexohet tashmën e për shumë audienca në përbot. Pra, Kosovë është bo, dhe aty është mësun, është anje e vërtet për Kosovën që dhe në base edhe pre aty ka fillu një farë solidarizimi i opinionit publik në përbot me Kosovarët, me Kosovën, duke po qatë trajektorën e vështirë historike në për cilën kemi kalu si popull për të artë të këto ndryshimet e mdoja, dhe që aty është kryu edhe simpatia edhe mështetja ndërkomtare që edhe sot i vjen Kosovës ndonjerë kur e analizën nga aspekti real politikës, ne s'kemë si jemi ashtë transishëm sa edhe na, sa edhe kemi morë për kraje. Pa. Prof, duhet po ndalemi të 5, 6, 7 marse. Të kjo histori përshka që jemi sonë të pikrish me datën 5 mars dhe kësha dasht në pika të shkurta pak a shumë për shikuesit, përshka gjeneratat ndryshme po ndrohen, gjeneratat e reja po vinë, edhe kësha dasht pak a shumë me hytë të pikrish të data.
Shiko, tani rezistenca e familjes Jashari është më e hershme. Nuk niset me 5-6 mars, në fakt është që në vitin 91 me 30 vëtor, sulmi par në familjen Jashari, një rezistenc e vëllëzëve Jashari, atë dit, atë nat, ndodhe aty edhe Rifat Jashari, dhe pastaj një dalje nga rrethimi dhe një, do më thonë, mosdërzim në një farë mënyre, dhe që prej atëherë, do më thonë, ne kemi familjen Jashari dhe një grup të bashkëluftetarëve të komandantit legendar, që në fakt janë vigilent, janë duke vepru në një potuj her ilegalisht e her e jo ilegalisht, por që pushteti atëhershëm e din të mirë se bëhet fjalë për një grup i cili, do më thonë, po manifeston të qartë një rezistencë dhe një mosbindje ndaj urdhrave të pushtetit. Pra, e dinin që mbanin armë, e dinin që kishin një levizje në teren, dhe normalisht që mirë po ma vonë, kur fillun me u shpeshtu akcionet e ushtrisë qëlimtarët Kosovës, gjatë vitëve të 90-ta, sigurisht ky grup dhe ekzistenca e, dhe me thonë, kësaj vatre të rezistencës, për cilën kishte informacion pushteti, filloi me u bo ma shqetësuese, filloi me u bo ma rrezikshme. Dhe normalisht që ata tani mo po e veshgonin levizin me kujdes, mirë po provonin me gjetë momente dhe me i sulmu për t'i kapë të gjallë. Qëllimi realisht, këto e pranuin edhe autor që janë morë dhe rëfimet, qëllimi ka qenë që të, do me thonë, të kapet dhe të vritet. Të kapet i gjallë ose të vritet Adem Jashari dhe pastaj, po supozoj që në një farë mënyre ato vlerësimet e okupatorit, do më thonë, dhe autoritetet policore dhe serbe kanë qenë që si të vritet këtë, do më thonë, ma leta një shpërbohet grupi bjenë rezistenca. Dhe normalisht që kemi përpjekjen e dytë, disa vite ma vonë, do më thonë, e kemi përpjekjen e dytë në janar, me 22 janar, kur sulmohet familja, dhe kur bëhet një luftë e drejtë për drejtë, në cilën luftë edhe vriten dy vajzat, vajza e Rifatit dhe vajza e Hamz Jasharit, plagosen në fakt dhe nuk do më thonë shpëtojnë nga plagët. Këtu tani gjithçka ishte e qartë, do më thonë pushteti e dinte që ka të bëjë me një grup shumë rezistent. Ndërkaq edhe, do me thonë, komandanti legendar, po edhe Hanza dhe krejt familja e dinin që ata nuk do të jenë të paprekur në të ardhmen. Pra, e dinin që po bëhen plane se si të ndodhë ndërhyjnë. Unë kam pas fatin personalisht me vizitu familjen mbas këti sulmit të dytë, për këtë sulmit e janarit, kur janë plagos dy vajzat, me shku dhe me i taku edhe plakun Shaban Jashari në odën e tyre, në kullën e tyre, edhe Hamzën dhe në ndërkoh ka ardhur edhe komandanti legendar, dhe kemi ndajt një anjore të ca, ka qenë shumë rrezik me shku që është e vërteta, sepse ishin mbyllë rrugët për t'hy, kemi hy andej nga prekazi i lartë, disi kemi dëpërtu, dhe kemi ndajt një ku aty, dhe në fakt, gjatë që asaj ku, unë kam po një atmosferë të një, si me thonë, të një pregaditje për luftë, dhe të një gatishmërie me rezistu. Dhe, po them, nuk kam qenë veçun, kanë qenë disa grupe nga... Sa kush shikon tani këto momente, ka dëshirë me pas fatin tëndë? Unë e kom pas këtë fat, që është e vërteta, unë, kur kemi hytë, ashtë ta tregoj një emocion, se ne këshim dëgju, por nuk i njenim ata njerëz, na pritën shumë mirë, dhe ne ishim një 5-6 shokë, dhe kur në ullë Hamza për para, se plaku ishte ullë të gjakur, dhe ne ullë ma fërtikshtu, dhe për para në ullë Hamza dhe ne mendum që ajo është Ademi, që është e vërteta, se nise se këshim po Ademi. Dhe tash, ne nuk e dinim, po e shëhinim ato si komandantin legendar. Dhe në ndërko, ka hy Ademi dhe në ka përshëndet, nuk është ardhë me u përshëndet me se cilin, në ka përshëndet mirë se keni ardhë burë, tha unë po ullëm këtu se ne jemi në luftë. Dhe është ullë të dritarja e kullës për të vëzhgu. Sepse dhe ajo, si me thonë, muri për bal ishte plot arme. Dhe me thonë ishin vjerë 10 arme aty. Dhe ne, kure pa ma demin, sigurisht pa kustepëm. Sepse a ishte, dhe me thonë, ishte shumë korpulos dhe me pa dhe
me fizionomi, me ato rrethatorët dhe me armët që kishte në brez dhe armën që mante në dorë, ne tham këtu që ka tjetër atmosferë. Ne ende nuk ishte në Kosovë kjo. Dhe unë atë kohë kam qenë ligjërues në universitet dhe kur kam ardhur me mbajt ligjërata në Prishtinë me disa kolegë, ju kam thonë kështu, u bon gjithë sy e vesh, po dysy ndoshta kishte nga ata që se besonin. Thash, unë e kam pasë, kishte një propagandë që janë njerëz të Serbisë, janë kështu, dhe unë i kom demantu me ata që kom bisedu, kom thonë, jo, u që kjo ka, e kam taku njerëu në partë të tyre, dhe një orë e kemi nda me të, një orë më shumë. Do thotë, kjo është periuda kur pak para se me ndodhë sulmi i 5 janarit, dhe pastaj pregaditjet e Serbisë, do thotë, pomenoj e autoriteteve të atëhershme, policore dhe ushtarake të Serbisë për ta thyrë rezistencën, u intensifikun, po them unë u përshpejtun, edhe për shkak të luftimeve që ndodhen në Likoshan, me 28 shkurt dhe vrasjes së policëve atje. Tani më ishte e qartë se ata e dinin që prej nga po vinë këto organizime dhe kush është ai kryesori që po udhëheq, këto luftime me kaq sukses, dhe ju e dini që në Likoshan, në Qirez, u kry masakër në civil, duar thotë si hakmarrje, sepse rezistenca e forca policore me njësitet e UÇK-s ishte e dobët, dhe ata lanë disa të vrarë, ndërka që ne patëm të plagosur. Kjo fletë që Serbia nuk që e gatshme në ndeshjen e parë me e asgjësu as për afer grupin, e UÇK-s që i printa edhe Mjashari, por u morë me civilet. Dhe tani, unë mendoj që pëmënoj ato planet ushtarake që nuk i kemi po, po thomë një ditë mund të hapen arkivat, janë bo për ta godit, dhe drejt për drejt kreun e rezistencës, kreun e UÇK-s, me shpresën që ta një farmyre kushtimisht me thonë tashuaj në UÇK-n, duke i vra kreun, atëherë ju edhe një historikisht vrasja e komandantit ka efekt në organizimin. Po, si shduket teknik e kundërta ishte. E tani janë marë studius të huj, janë marë me këtë gjë, që në fakt, unë mui me citu, për shembul, qëfar thot që tu nëse më lejohet. Po, pa tjetër. Për shembul, thot, Ana Di Lelio, thot kështu, thot, janë dy momente të rezistenca jashorajve. Është, se kjo është studius e nacionalizmit, dhe thot, nacionalizmi shqiptar mund të spjegohet nga perspektive e një nxarje, dhe kjo është epopeja jashorajve. Do thot, nëse qëtë epopeja spjegon e studion mirë, ti e kupton krejt nacionalizmin shqiptar që është. Dhe momenti dytë, thot, ka pas rëndësi, do më thonë rëndësia e tregimit të traditës në mobilizimin e njerëzve për të luftu. Në odën e Adem e Shaban Jasharit, do më thonë, për cilë i tradita e rezistencës që nga kohët më të vjetra. Dhe për vetë komandantin legendor, historiantë shkruajnë që ai mundohi me imitu, do me thonë, patriotet më të mëdhaj, kryesisht e kishte prototip, e kishte idol Churchill Topullin, dhe jo veç sjellja e tij, jo veç dukja, po dhe fjalimet e tij boheshin në atë frymë. Dhe në atë takimin që ka me të plagosërit pas betejës në Likoshan, ai u thotë ju u plagosët që nesër të gëzojmë lirinë, do më thonë e ka një fjalit shkurë, ta fliste pak, po fliste me, do më thonë, kishte qëndrimet të tila. Pra, këto dyje momente i zonë në gojë studius të huj, thonë është të rast, po mënej është koqa spjegim sui generis, që, do më thotë, nacionalizmi fillon me urrit atë shpejt për i një nxarje. Ato që sa po të atyu që, kur mendojnë ata që e kanë shu, në fakt që aty shpërthen nacionalizmi shqiptar. Edhe studius tjerë, do të thotë, i kanë dhonë rëndësi kësaj. Dhe për shembul, rezistenca, një studius tjetër, po edhe ona Di Lelio e citon edhe atë, do të thotë, gratë në këtë betejë u vranë edhe 12 gra të familjes në ngushtë jashorajve, e cila nuk, mesin e tyre edhe 3 të mitura, thotë gratë dhe të miturit nuk ishin viktima, sepse ata nuk deshen me u dorëzu, thotë nuk ishin viktima, ata deshen me luftu.
Dhe normalisht që edhe kjo është një, do me thonë, një, është një, një, një rast, po mënej, shumë i veçan, shumë unikal në histori të rezistencave gjithandej në përbot. Zakonisht për botën, do me thonë, ka individ nga gjinia e femërore, por joni familje që të rezistoj. Kështu që, po them, rezistenca, lufta ishte tepër e pa barabart. Unë nuk jam ekspert u shtarak, por të sulmohet një familje, e cila mbrohej me armë të lehta, të sulmohet me tankse, të sulmohet me minahels, të sulmohet me kaqusha, pra me armatim, do me thonë, konvencional, po shumë të ronë, sa i takon kalibrit, dhe të rezistohet 3 ditë, është një, jo rastisht quhet epope, dhe jo rastisht, do me thonë, është një rezistencë mitike, që pastaj një familje e mobilizoj krejt kombin. Njerës nuk mundin me besu që, do të thotë, krejt ati arsenali i ka rezistu një njeri. Po, tani, thash, spjegimet janë se në atë familje është transmitu tradita e rezistencës shumë. Dhe ne kemi edhe rastin e rezistencës pikrish në fshatin Prekaz të Tahir Mejes. Pa. Dhe me thonë, një njeri bashkë me babën e vetë rezistojnë qindra policëve që përdorin edhe helikopterët. Do thotë, nuk është e panjohur kjo tip i rezistencës, por që këtu në një farë mënyre është sublimu dhe është shumë fishu të rasti i familjes Jashari dhe Jasharajve. Prof, unë e di që historia është shumë ma e gjatë për ta spjegu, ndoshta duhet ma shpesh. Duhet ma shpesh që kemi edhe në për studio televizive, duhet ma shpesh ta shpalosim, nuk është veç kur këto data të rëndësishme, po ta shpalosim ko pas kohë për shkak se gjeneratat, po rritën edhe duhet pa tjetër që Vilim Spaku të rritën me historinë e këti vendi. Unë kam veç nëse më lejohet një mesazh për gjithë shqiptarët kudo që janë, e sidomos për shqiptarët e Kosovës dhe viseve që kanë ngelë të pushtuara prej 1913 se deri në fund të shekullit, të jenë mirë njës gjitha tyre gjeneratave të veprimtarve, të burgosurve, e sidomos të dëshmorve e të herojve që kanë dhonë matë shtrejten për të ndohë ndryshimi madhë që na po e përjetujmë sot, dhe po e jetujmë sot. Ndërka që për familjen Jashari, kur flasim, duhet të, do më thonë, të mendojmë, të rikthehemi pak në, do më thotë, kujtojmë në qëfar rëthona kemi jetu, dhe sa e vështirë ka qenë me mbledhë forcen edhe guximin me ju kundërvu një ushtrije që ka qenë ndër matë fortat në Evropë, dhe me reflektu në një farmyre me respekt, me përullje, dhe me vlerësim të përjetëshëm dhe përcjellje të këtyre vlerave të gjeneratat më të reja. Unë them, ne pak sa po duket që i kemi harru nga pak, mirë po unë mendoj që rezistenca, lufta për liri, sakrifica për liri, sa vjen, sa kalon kohë, pra distancë historike, vjen duke ju shtuar vlera. Ne sot mësojmë për Skëndër Beun, mësojmë për Ismail Qemojlin, mësojmë edhe për shumë heroj që kanë rau para 100 vjetë, ose kanë vepru edhe sakrifiku edhe kontribu para 100 vjetë, ma shumë se sa mësojmë për dëshmurët edhe heroj tonë. Po unë po shpresoj që brezat e ri, duke po modelet e shtetë tjera që ruajnë gjithçka me fanatizëm, gjithçka që është e shenjtë në historinë e tyre, për me pas shtetin dhe mirëqenjen që e kanë, mendoj që edhe shqiptarët një ditë do me thonë do të vedisohen në atë mos që t'i ruajnë të vlerat shenjta. Mund vjen mirë që sidomos shqiptarët e diasporës nuk ka fëmijë që ju lindë edhe që e din paka shumë shqipen edhe rojit prej kajko, që nuk e sjelin derin Prekaz me vizitu kompleksin Jashari. Kjo është madhështore, kjo është, do me thonë, kjo është veprimi ma i duhun që bojnë ata për fëmijët e tyre dhe që bojnë dhe respektin matë madhë që ja bojnë familjes Jashari. Të ke fundit, është mirë të vizituajmë krejt vendet e shenjta në për botë, po patë mundësi. Mirë po për shqiptarët, gjithandej ku ndodhen në për botë, brenda dhe jashtë kufive të këti shtetit Kosovës, gjithë shqiptarët, vendi ma i shenjt dhe peligrinajë ma i nevojshëm dhe ma i rëndësishëm
është me vizitu kompleksin e jasharajve, e edhe të familjeve tjera, qysh është të me thome e haradinajve, pajaziti e të tjerë. Pra, është madhështore dhe është respekti për të kalumen e forcon dhe e garanton të ardhmen e një populli. Prof, une veç po të falenderoj edhe për të falemderit për kohën, falemderit për çdo që jepe për në kuadrë të emisionit Një kafe me Lavin, edhe pse historia ka shumë për të falos dhe për të refy. Uroj që ndonjëherë tjetër të jemi në studio, por uroj që të flasim edhe ndonjëherë për punën tuaj, për sakrificën tënde, për gjithçka, për shkak se edhe ju si profesor mundoni pak a shumë gjenerata të reja mi eduku edhe mi tregu sepse ajo është misioni. Guri i rënd peshon vend vetin. Sigurisht. Faleminderit Lab, unë e bëj me kënaqësi çdo kohë që ju më ftoni sepse sidomos kjo sonte është një obligim e joni si historian me e thonë ato që dim në mënyrën më të mirë për një sakrificë kaq të madhe. Faleminderit shumë, edhe unë po uroj kur jemi bashkë me ty, po uroj që drejtësia të jetë mpa, e sidomos ata të cilët nuk janë në Kosovë, por janë atje ku ndoshta papajsisht mbahen, edhe uroj që një ditë të zbardhet drita edhe shëndrit ajo drita e për ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Këti urimi me dy fjali bashkohem edhe unë, po sigurisht unë jam shumë koshient i vetëdijshëm që ajo vlere madhe e lirisë që është kriju, kërkojnë edhe sakrificë të vazhdueshme me rujt. Dhe i ka ra këti brezit e udhëhecësve të luftës, edhe njëherë me u përball me sfidën e rujtjes e aty në vlera. Dhe unë besoj që kanë mja dalë mirë shumë të sukseshme. Edhe unë uroj edhe besoj si shumica e shikuesve që janë bashkë me neve. Unë ju thamë veç qëndroni me ne përshkak se këto momente guxoni e di që ka përgatitur edhe një histori për qytetit edhe ku ka pyetje prej sidomos gjeneratave të reja i pyet për lidhje me 5, 6 dhe 7 marsin, sepse sa e din rëndësin edhe sa e din historin ton. Kështu që e ndjekim storin dhe pastaj këthena edhe në studio bashkë me Shyrete Belullin dhe Goldi Gjin në studion e emisionit Një kafe me Lavin. Oj, Kosovo t'jep lirie, do kur shpije një bajra, u që keja paska hije, për atë dhe po tërë dhe t'gja, po një që duhet më kënë tonë bashkë një ngojë që duhet me arru luftën. Këna ije, këna posë në gjakë dherët, këjtë duhet më kënë për Kosovën. Për jeshme duhet ato mi festush, me thonë për atë një asharin e rinia. A duhet me qenë edhe në për shkolla me mësu më shumë? Po normal, në mësime shkollore duhet mi shtin lënë të parë ato që me dhonën për sakrifica që kanë dhonën edhe të parëve tunë për Kosove, për Shqipnije të në të shtësene. Ato zbanë bilje milion, anë a shkari. Ti sa ata kanë dherë dzakë për ne edhe sëtë ma fujlim shqip, aso të ute i në atelirë. Edhe të mirat, edhe të këqijat, du të me shenuën, pa shenuën s'ka harrohen ato, du të me shenuën, du të me shti në zonësat, me ditë historinë, mës me harrohen, me ditë sakrificën e popullit, edhe me shmu ato, që kanë bërë të parë të. Valoj, sinë që kemë su në shkollë fort në asë, unë e këmë kryu shkollën ma përpora, shkollën fillore me një fshatë, edhe s'jem që këmë su shumë najsen rëfol të tynëve, sot edhe full me shqepë dhe jemi të lirë me uftu.
Për familjen e jasharve, kena mësu për shkollë, ma për shkolla pak, shumë pak. Dhe me thonë, arsimtarët e tonë nuk janë gjendje me na tregu për ta. Po, foltynev na së të foljëm Shqip, në fakt. Ate me jashari njetë si qliru si Kosovës për ndryshe. Isha, sa kam qenë atje, më ka dukë shumë veni mirë, kesh për herë të parë, në fakt. Shumë veni mirë, histori. Ata janë njerës të pasavëdhësushëm. Kombit i kanë dhënë të gjitha atë që është e mundur, sa që nuk ka në botë kush që jep më tepër se sa ka dhënë jasharët. Ja vdiu qoftë të gjithëve dhe popullit duhet ta përkujtojnë legjendën e tyre dhe trimërinë e tyre. Unë që jam klasë në 8, në ashtë ta nuk nga kalzojnë qatë shumë, po bojna do me thonë biseda gjurë në Shqipe, po është në histori jo nuk bojna biseda. Familja, sa e mësojnë, a ju të regojnë në shka? Muza këmi është bobi më të regojnë e gjyshë, jam të regojnë gjana interesante për shumë për luftën, për adem jasharin, se që është për shumë lajka desh me liru venin tunë, po në shkullë me nëjë që ma mirë është në histori me mësu për shetën tunë e jo për shumë për venet tjera që në ashtë ta nuk nga vynë heq. Po, dhe mu ma shumë më tregojnë gjyshret, se ata matë vjetër edhe din ma shumë edhe na tregojnë. Shko gjatë informumë, se në histori e mësojna, zakonisht për klasës 9 dhe 10, që 5-6, në këto 5-6 atë marës është edhe data kur bëjë masakra ndaj familjës jashari, në vitin 1999-98, në zgaboj, edhe na mësojnë regullisht për të në shkollë. Se këtu janë ten baba den, për Kosovja shpirë. Ishim bashkë me marketing, falemderit edhe njëre gjithë juve që jeni pjesë e imi, a pjesë e emisionit një kafe, më labin reklamoni produktet e juve edhe biznesin e juve, por edhe të koha vizioni. E këto momente është knatësi e madhe, sepse në studion e emisionit një kafe më labin, është Golligji dhe Shyrete Beluli. Me një knatësi të madhe, unë i thëmë, t'ja fillojmë këngës ashtu si që duhet, emri Adem e sytë që Shqiponia, është historia vetë me tri shkronja. Knatësi e madhe që sonte i kam në studion e emisionit një kafe më labin, dhe me njëre pas këngës, vim këtë pjesë këtu studios edhe flasim bashkë me ta për gjithë shka. Por, derisa ata përbojnë gati, kështu që edhe njëre falemderit gjithë shqiptarëve ku do që janë, të cilët janë pjesë e imja, pjesë e misionit një kafe më labin, se komente pa fund po vinë. Unë kam pas fatin dhe knatësin, sepse kam qenë pikrisht në Montry sot gjatë ditës, sonte jam bashkë me juve këtu në emisionin një kafe më labin, me 8 mars jam të Antika në Raushiq, të pejes bashkë me Durim Malën, duke më saruar, sepse me datën 11 jam në Gjeneju me Sabreun dhe me Mentorin, me datën 12 jam në Amisvild. Në Amisvild është knatësi e madhe me motrat Mustafa, bashkë me Lulen, bashkë me Medën, bashkë me Astritin, bashkë me Kokisullën, e shumë qka tjetër, por edhe prija tjetë do të këtë diqka të bukur për emisionin një kafe më labin që të cilën e realizojmë. Po emisioni do të vjenë vazhdimësi e si për shumë gjona të bukura interesante do të kemi. Po, këto momente, knatësi e madhe në studion e një kafe më labin, Shyrete Beluli dhe Golligji. Ai që ka ditë lindjen bashkë me flamurin. Emnin Adem e sytë si Shqiponia. E bukur është nata sonte, ku në studion e emisionit një kafe më labin, kam knatësi në veçanë, sepse i kam dy artistë të cilët në fakt kanë një për kontributin e vetë. Njëra ka jo kontributin gjatë asaj kohë, ku në fakt është dashtë dhe koma bashdën, por sidomos në gjatë asaj kohë. E tjetëri, gjdo vit për të e që na kujton momentet bukura, edhe ashtë atë e për nuk i haran asë njëherë ata cilët fakt nuk janë në mesin tonë, duke i kënduar edhe duke vazhduar të mbroj gjithmonë, e mbroj në dytë me plët fanatizëm, me plët dashni, ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Është knatësi e madhe që Shyretin edhe Golligjin i kam në studion e emisionit një kafe më labin. Faleminderit që jemi bashkë sonte, një këdat historike këti vendi, për shkak se epopeja e UÇK-së është njëra prej gjërave ma të rëndësishme që i kemi, sepse fali epopeja e UÇK-së, ne sot i këzojmë lirinë dhe jemi këtu ku jemi. Faleminderit Labi, fillimisht faleminderit shumë që sonte jemi në studio me ju dhe me gjithë publikun që po na ndjekin.
Po, është të vërtet që këto data na kujtojnë shumë gjana, na kujtojnë vujtjet, na kujtojnë me një fjallë robrin për neve, ka qena jo. Mirë po, unë e mendoj shumë herë që ndoshta nuk pja dim vlerën edhe liris sa e kemi dasht. Mirë po, falë dëshmorve të cilët ranë për lirin që sot na po egzojmë, na jemi këtu ku jemi, po unë e mendoj që kontributin se cili e ka dhonë, çdo qytetar është mundu na të dvetën me kontribu për lirin e vendit, mirë po dëshmorët janë ata të cilët dhanë jetën për neve, dhe mendoj që ndoshta do të ndiheshin edhe ma mirë dhe ma rahat aty ku janë për ndërtimin e vendit tonë, të cilët dhanë jetën për këtë liri të cilën na sot po egzojmë, që t'jemi një vend që shë kemi mendu dhe që shë kemi andru me rinin plot. Uroj që ta shëtutje të mos të zbrazit vendi dhe të gëzojmë lirin për cilën kemi dhonë shumë sakrificë. Uroj edhe besoj gjithmonë edhe në ato fjallë të sëllat ju të shunët. E ju i thash që në fillim dhe më tonë me fanatizëm e kini mbroj gjithmonë dhe më tonë edhe ato tri shkronja dhe sëllat janë torta, të cilat në fakt edhe i kini të konga dhe më tonë edhe Goldi, në në thash që Goldi është knatësi që jemi sonë të në këtë noatë veçan, duke marë parasysh prezentimin e thash, sepse ki qenë njëri prej artistave që i ki kujtu gjithmonë ata cilë e fakt ka një apër kontributin edhe nuk janë në mesin tonë, në përmjet vargjëve të kongëve të uja. Po falem dirit, dhe unë falem dirit dhe njerë që në këtë gjithë dhe neve më konë pjesë kësaj natë e sonde. Për mu është nderë, zdo kongë që e bëj për dëshmurët, për mu është gëzim, për mu është edhe një loj historijet në veti që e shkruj me kongët e mija që e di herë të avonë ka mu dashtë në këtë vend edhe kur s'ja mune. Gëzona kur takoj familjarë dëshmurëve, gëzona kur takoj nana ose gra, dhe më thonë ta që janë në moshë qëtyme, kur thojnë veç ti kam qefë më maknu djallin. Ka shumë raste, në këtë veç në rast ka shumë raste, edhe po thomë është diçka për mu që unë ndina mirë ma të shqibëj, se për para kur e kom bo prej kosë, se unë nejnë arrit me kongë tash, për se kemi këtu shërejtë, unë një për vetë e flasë, jemi arrit me kongë shërejtë, si dëmos në kohën e luftës. Edhe sajrë i kom një ato kongë, unë i kom përjetu gjithmonë, nuk është që vëqë i kom një me thonë, hajpe mëse përmenë që dhe përkënëri, që ka thonë, s'ka rëndë si unë i kom përjetu, cëla do qoftë, ashtë mos t'i përmenë, se nështë ta plët i harroj, po unë jam rrit me kongë populore, me kongë folklorike, që fardo është me qujtë. Kështë që unë jam aj në kongë që e shkruja dhe e bëj, e përjetoj kër e bëj, edhe e shofë kër emocionona vetë, di që mas pari kam i pëlqy një familjari, dëshmori që ja bëj, po edhe poplit më përgjithsi. Kështë që pëthëm, jam krenar që i takoj këti brezi, jam krenar që i takoj kësaj epopeje që kam qenë gjallë kohën kër ka ndohë 98, 5, 6, 7 marsi, të robrumi me kohën, po adhjo kohën, dhe më thonë një kohën shkëndijat e parat liris që na ndoshta nuk e kena mendu që vjen liria në për gjatë kohë, se nuk ka qenë shpejt, se sakrifisa o konë shumë e madhe, po si do që tjetë, u konë ashtë allë e kohë e shpejt, se në të nëndër më në qërëshorë jemi konë të lirë. Kështë që kanë dhonë ma qëtrejtën e ty në jetën. Tu një gjdo familje, po prej se cilët dëshmorë, pa dalim, ka dhe fmi për me një mi e sa fmi e në dëvramë. Kështë që në liria ka arë me shumë mund, me shumë sakrifisë, kështë që nga këpër me harru. Edhe kur të lëtojnë mu lufta o kërju, në dyunë së këtë me pas luftë. Unë e përdojë veç mos me harru ku kemi kalu. Ajo, kënga eme, oj veç mos me harru të kalu me që e kemi pas. Se luft, ishala, ju të na, po kërku në bot, ishala së ndo. Ishala, ishala jo, luft, po hares as pak. E përmendi Goldi, ta jenë arrit, dhe më tonë, me kënga të tuja, shret. E di qëfar mundi, edhe qëfar sakrifice ka qenë atë kodë, dhe më tonë, me ullëtu me autobusa, me shkru për një shtetin i shtetë tjetër në për Evropë, me mbledh pare, edhe ato pare dhe më tonë me qenë për ushtrinë qëlimitarët Kosovës. Po thash labun edhe thash edhe ceka që gjdo njeni ka dhonë kontributin e vetë aqë sa ka pas mundësi. Mundësia jonë ka qenë ajo, të tjere të kanë pas armën, na e kemi pas mundin në atë formë me ndihmu. Mirë po ka njerë thamë dështë ta shumë pak kemi bo për këtë vend sa është dështë me bo, mirë po se cili me mundësit e veta ka kontribu. Goldi ka qenë shumë i ri, ndoshta, po me vargjet e ti, kjo gjithoheri kujton dëshmorët.
E bukur për gjeneratat e reja, për shkak se gjeneratat e reja ata po rritën në kohën e internetit sot. Nuk është ajo koha e përpashme që ka qenë koha veç e radios edhe televizionit, por sot është telefonit e internetit. E bukur është që në fakt edhe këngët patriotike edhe ato këngët, domethënë mi kujtu, domethënë edhe sot nëpërmjet vargjeve të këngëve. Unë përgëzoj për këngët Goldi që ka këngët për dëshmor atë shumë, që thotë ndoshta një nën do t'a gjenë ngushëllimin më të madh nëse për djalin e saj dëgjon një këngë. Unë përgëzoj edhe më pëlqen shumë me vargjet e tij, pa marr parasysh çfarë këngë, çfarë temë është. Goldi është ai që i ka fjalët tamam në zemër me prek. Unë përgëzoj për Goldin për shkak se Albina tha më tregoi atë ditë që ka shkruar edhe vargjet e këngës, domethënë se shkruan më shumë këngë patriotike tash po i drejtohen Goldit, kështu që nuk ka gjë më të bukur ku në fakt edhe është shkruar shumë këngë. Goldi jo vetë patriotike, për çka ta lypish është Goldi, çdo temë sociale që të bjen men, unë mendoj që ky është ai duri për tekste, për fjalë. Unë mendoj, edhe jam bindë, edhe ka një arë thamë, hej, shkrum diçka se më duket, veç ti kur të më shkruish më më flenë, ta manë, qysh unë e lypi, qysh unë e duke, kështu që e falenderoj që ka bo tekste edhe veç mu, veç vetë, për këngët mija, jo veç e i kemi veç dojete që kemi shumë, ose ti cekit tash cilat e te, kemi këngë shumë të mira, shumë sukseshme, më thonë, është meritet e dyve, edhe jam ja po edhe fjalëve të këti. A ka me pas diçka të re për juve dhe në tash? Hajde, se zakonisht unë e di që presin shumica edhe shikuzve dhe më tonë se janë mësu dhe më tonë vla, janë mësu dhe më tonë edhe komandantit, shumë kohëngë dhe më tonë bukura që i kemi si dhe bashkë. Temat që i kemi trajtu bashkë, në këtë ratë që i kemi bo bashkë duetit me shëretën, janë tema që për e me janë tema mëjnë me thonë që gjithmonë janë që ashtu. Dashnia nanës të kune para, kanga që unë kune dëshira e me pas bashkëpunimin e bo me shëretën. Edhe dyta akon vlaj motur, akon ideja shëretet. Dhe më thonë edhe Gurbeçari për Hajergjyshe, Ademi Ashari, dhe më thonë edhe në fund që është ka nga për Gurbet. Kështu që jënë tema, po thëmë që jë mundu me trajtu më një në matë mirë, se është knatësi me shkru, edhe nëse se kemi duajt bashkë. Në këtë rrasë tash, dhe më thonë, përdojnë një për temës në temë, po prapë kjo temë është. Kërë shkru për një këngëtar që e din që a jep hakin që e kënën të kje dhe vullnet me shkru. Apo këtëm, kështu që kërë të kërkan një tekst shëreti dhe më thonë, unë e paramenoj që e kënën. A vëdhën edhe shkruj fjallë matë mirë të mëndshme që e di që e godet me qatë fjallë. Ka ndodhë, mira kështu që për tardhën nuk e di, nëse ka në e zakonisht ideja të ka shëreti, ma shumë se unë. Sa të gjojnë ide i kalëzaj, kërë shkruj. Besoj që nëse ka diçka që ja vlenë me knatësi të madhe, për mua është dëshirë dhe knatësi e madhe, kështu që nëse ja qëllojmë gjithmonë, njëra ma mirë që mësme rapë e aty në që e kemi madhe nivelin me bo diçka, veç hajtë sa me thonë, po, veç hajtë sa me thonë, se që do që tjetë, e di që nëse qesme diçka në është ta jo shumë që mund më kone dëgjushme, e di që të keqë nuk e bojmë, po prapë se prapë kom qepë gjithmonë më kone goditëse. Nëse një temë ka pas sukses dhe është dëgju shumë, është pranu shumë, nuk e vlenë me bo tjetër prapë. Jo veç na, po edhe dikush tjetër, nëse një këngë shumë e kërkume, shumë e ndëgjume. Gjithmonë kemi mendu me pas tema të reja që nuk janë të prekuna nga kolegë tanë, fillimisht, ma ndje edhe për publikun. Kështu që deri me tani që ka kemi bo me Goldin, kemi pas kanë qenë sukseshme, uroj edhe në të ardhmen me bo diçka të mirë, tash çka të vjen nuk e di. Sonte, unë emisionin ja kumë kushtu gjithë shka e popes të ushtrisë lëmëtarët Kosovës, dhe gjithë shka po flasim për Marsin, por kur jemi tek Marsi, unë nuk krejtë në fund kësaj bisede e di që do t'ju kemë herave tjera në studio, do t'flasim shumë ma gjatë dhe do t'ju kemë që t'flasim për punën, për projekte, për gjithë shkafin, por pasi jemi tek Marsi, jemi tek fillimi e Marsit, shuret, por shfryzoj rasin tash në përmjet teje kështu, nanës të ande, nanës Goldit, nanës time, po duhe marë parasyshe dhe bashkëshortëve ndër shtatë tana, mi uru festën e gruas 8 marsin dhe është zotit se 365 dit të janë t'jujat. Po, a, gjithë janë tona të javë. Po, ti festoni edhe 365 dit, jo vetëm një dit, jo vetëm vish një dit, po 365 dit. Oshtë vërtet që festa e nanës e gruas e femnave në përgjithsi, oshtë një dit, po unë e mendoj që edhe ditët tjera, po jemi diqysh nuk thojmë që na qysh dhojmë, paja si anash mi bjen që ashto. Unë ju uroj krejt nanave, fillimisht nanave gjithave ju uroj festën. Ju dëshiroj
t'jen t'lumtura me fëmijët e vet, ku do që i ka në përbot, t'kenë shëndetin, kjo është. Kjo është. Golde, unë po të falenderoj shumë për gjithë shka që jep gjithmonë edhe i gaqem për një kapëm larbin. Falenderit shumë, unë deshta vish një rrash shkurt, nëse e këmë thonë me një tekst më herët, edhe është diçka që edhe unë du mja uru kejt nana me shqiptare, ku të qenë, po është një që thomë nëse fjallat dashni, ndrysh e kishë mujtë me u thonë, unë e kësha zavëncu veç me emri nana. Kejt nanat e botës ku janë, paqin kejt mirat e Zotit, paqin shëndetin mas farte, pastaj i paqim gjithmonë ofër vetës, se cili prej nesh. Shret, të knoft gjithmonë shpirti. Faleminderit, Lab, shumë faleminderit. Edhe i shalavish për të mira gjithmonë i me bashkë. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ty për respektin ndaj neve. Faleminderit, faleminderit edhe njere. E këto momente, unë të e ndëgjojmë bashkë Ari Vladin. Kemi pas realizuar në studion e emisionit Një Kafe me Labin, por gjatë prezentimit, gjatë kohës e ti, ne e shfrytëzuam edhe këngën Marshi U që kësë ta realizojmë si videoklip. Shikues të mi dashur, shikues të Koha Visionit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit për një natë bukur që e ndam bashkarisht. Uroj dhe besoj se diçka interesante dhe të bukur, po mbi gjitha me një mesazh ndoshta për gjeneratat e reja. Sepse duhet kështu ko pas kohë, ti tregojmë se kjo është historia, kjo është vendi jonë, edhe kjo është Shqiptaria.
ta duam, ta duam, ta duam fort. Faleminderit edhe njëherë familjes Jashari, familjes Haradinaj, familjes Pajaziti, e shumë, shumë, shumë familjeve të tjera të cilat dhan kontributin e tyre për shlirimin e këtij vendi, shtetit ton. Por mbi gjitha, ne duhet të jemi të bashkuar, siç kemi qenë në atë kohën ndoshta më të vështirë, ku kemi qenë krejt bashku, edhe ku ja dulem, bashkë me gjithë ata të cilët fakt i erdhen prej vendeve të ndryshme të botës, kontribuan, qoftë shqiptarët, por qoftë edhe ndërkombëtarët, edhe bashkarisht, sot Kosova kështu është. E ne duhet jemi të mobilizum, duhet jemi të afrum, duhet jemi të bashkum për të vendosur, për të mirën e këti vendi dhe këti shteti. Kështu që vetëm bashkum mund t'ja dalim dhe mund t'arim çdo gjë. Gjithan, faleminderit edhe për një natë të gjatë edhe për një natë bukur që e patëm bashkë, për shkak që kërë një natë e veçantë, për shkak që i patëm edhe mësafirë të veçantë në studio. Faleminderit ty Labi, faleminderit gjithë shikuesve në fakt, edhe Zoti qoftë me ju, këto gjithmonë e përdori, ma shumë, s'po kam qenë me folë ma shumë. Okay. Unë po e them edhe njëherë Pavinit faleminderit, faleminderit Paul McLean, faleminderit Melodia, PX-it, Vivax, ekranat që janë në studio në emisionin i Kafe me Labin, por duke mos haruar English Language School, por edhe Eriscomin, kompaninë e marketingut që është në Zvicër. Faleminderit që jeni në udhëtimin e emisionit Një Kafe me Labin. Albert Zidi, faleminderit shumë për punën e palëllshme të mrekullueshme të cilën e keni, e duke më si haruar asnjëherë ekipin e kameramanëve që i kam në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Faleminderit Besart Enes, faleminderit shumë që ju kam sonte realizimin. A tash mirë besi, besarti, e nisi. Ha? Po ndronë, po ndronë edhe tash. Se njëjtë nuk po punojnë, nga më ti mu. E bukur që ekipi kameramanëve po ndronë, por shumisa jonë dhe më thonë të jonë që punojnë me vite me ta, ekipi poshtë nuk ndrohet asë njëherë. Kështu që unë për falenderoj edhe shikueshtet ata të cilët po komentojnë ko pas kohë edhe në Facebook, edhe në YouTube, edhe të një kafe më labin në Instagram. Por, edhe ju që do një reklamu, do një produkt të ujnë, Instagrami një kafe më labin punon. Kështu që mundeni me reklamu edhe produktet e juja gjatë javës të Instagrami një kafe më labin, kështu që mundeni me shkru edhe me na kontaktu pse jo. Kështu, ju du pa fund të kohemi javën tjetër, pikrish në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Tham që javën tjetër do të ketë një ndryshim, përshkak që nuk jam unë prezentues, janë dy prezentuese, dy këngëtare, kush janë, s'le zbulojmë, javën tjetër. Tum, tum.